sot është një ditë zije për artin, skenën, shkodrën dhe ardashësit e mbardë Shqipëris, mbasi, djeli për endoj, për gjithmon, për artistin, e mirënjohur, e talentur, zëvdeden. Zev Deda ishte një artist që këtë gjithë dhunë ti në ti. Ja kushtoj në gjdo ko të vërtetave të mdha të artit dhe shoqëris. A e ndahet nga jeta para kohe, pra duke patur nështë mundësi për të kapur majat të tjera në sken dhe artë, por në betet i pavdekshëm me trashgimin e ti të shkëllqyrë, që lenë, ndaj dhe unë shpreg unë më të ndjera, familjes, të afrmëve, komunitetit artistik dhe kjëtarve të shkodrës të mbashë Shqipëris, kjëtarve ardashë të shkodrës të mbashë Shqipëris, për këtë humbje të madhe. Juftoj të ndërojmë me një, një minutë heshtje, zëvdedëm kujtim në tië. i përjetëshëm kujtimi i artistit madhë.